Zoti Luan Baçi, deputet i qarkut të Fierit për News 24. Në fakt, unë e kam cekur edhe në lidhjet e tjera që kemi zhvilluar së bashku. Në fakt, Partia Demokratike ka pra si qëllim kryesor të kësaj proteste qeverinë teknike, por nga ana tjetër edhe lirimin e Zotit Berisha, të cilin ata e konsiderojnë dhe e cilësojnë të padrejtë sipas tyre të marrë nga drejtësia shqiptare. Dhe dikush më shumë apo dikush më pak, edhe deputetët të cilët sot kemi intervistuar, dikush e thot me plot gojën këtë fakt, dikush përpiqet edhe të fshihet pra pas fjalëve, dhe kjo nuk kupton edhe faktin se edhe vetë deputetët përpiqen të tregohen kujdesshëm sa i takon drejtësisë së re apo SPAK-ut. Ende jemi në pritje, në fakt, nga momenti në moment, siç unë e thash, Klevisa, presim që deputetët të dalin nga Selia Blu dhe më pas t'i bashkohen kësaj turme të mbështetësve të tyre që po i pret që prej orës pra 19:00 përpara Selisë Partisë Demokratike, dhe më pas do t'i drejtohen bulevardit Dëshmorët e Kombit, ku aty do të zhvillohet dhe mbahet edhe protesta. Jo se çfarë un kam ngritur si pyetje është për cila do të mësohet edhe më vonë, në fakt lidhet edhe me mënyrën se si do të zhvillohet kjo protestë, do të jetë paqësore apo do të ketë një lloj rebelimi të mbështetësve të opozitës. Kujtojmë se kanë qenë të vazhdueshme deklaratat e opozitarëve, të cilët shpeshherë edhe pas raportimit ose investigimit të Rai 3 në Itali, ku aty foli edhe Arben Ahmetaj, ish numri 2 i qeverisë së kryeministrit Edi Rama, i cili hodhi aludime se kryeministri i vendit takon persona të krimit të organizuar. Pra janë edhe këto arsye për cilat opozita është shprehur vazhdimisht se do të protestojë dhe do të kërkojë drejtësi pra sa i takon këtyre çështjeve për cilat ka ngritur zërin, madje disa prej çështjeve kryesore i ka çuar edhe në SPAK pra për t'u hetuar. Dhe në fakt kur është pyetur pra funksionarët Partisë Demokratike apo edhe vetë Zoti Berisha sa i takon këtyre çështjeve, që nga njëra anë anatemohet kjo lloj drejtësie dhe nga ana tjetër i dërgohen dosje për t'u hetuar, përgjigjja ka qenë se ne po bëjmë punën tonë për t'ia lënë dosjet drejtësisë dhe më pas do të vendosë ajo se çfarë do të bëjmë me to, pra do t'i hetoj apo jo. Të paktën këto kanë qenë pretendimet e tyre. Mirë Osman, po shohim zotin Meta në këtë moment që i është bashkuar ndjes po ndërpres, i është bashkuar protestës së ditës së sot me presidenti i kësaj force politike, zoti Ilir Meta, i cili në fakte dhe pratike që po dali në këtë moment dhe po i drejtohen protestës. Jemi me pamje të drejtë për drejta, kanë dalë nga Selia Blu, përfaqësuesit politik të Partisë Demokratike, për t'ju drejtuar kështu kryeministrisë, për të marshuar në fakt së bashku edhe me qytetarët e tjerë që janë të grumbulluar.